Edhe besoj nëse kjo zymësia e holl do të thosha e këtyre orëve të para do të davaritet gjatë ditës, do të shikojmë se ç'na thot kush. Tanja Porre natyrisht kush tjetër, është ajo që di të gjitha dhe na informon se si do të jetë ky mëngjesi duket paksa brentur, po çojmë se si do të jetë dita në vazhdim. Është vërtet që di të gjitha apo jo? Mendoj bashkëshorti do bindet dakord. Do unë përshëndetje Blendi. Mjaftueshëm për të bërë parashikimin e motit, të gjitha jo. Si ta e di një gjë që ka plot gjëra të cilat më duhet i mësoj. Blendi dhe Ulona në fakt mëngjesi është pjesërisht i vrejtur, i ti do vjoj gjatë gjithë ditës në pjesë më të madhe të Shqipëris. Kemi patur gjatë natës rreshtje të pakta, kryesisht në zonat veriore, dhe gjatë ditës së sotme do të kemi thuaj se gjatë gjithë ditës të zonat veriore prezencë rreshtjeve të shiut në veri dhe shumë pak në zona qendrore, akoma më pak në jug të territorit shqiptar. Temperaturat janë rritur me 1-2 gradë në orët e mëngjesit, do të ketë një rritje të ndjeshme në mesditën e sotme me gjithë prezencën e vranësirave dhe të rreshtjeve të shiut. Presim rreth 22 gradë Celsius në orët e mesditës, pasi qarkullimi i masave ajrore është jugor, era do të jetë problematike, do të jetë kryesisht mesatare, shpesh herë do të jetë e fortë, kryesisht në brigjet detare dhe në detë të hapur ku pritet një dallgëzim i konsiderueshëm, edhe në brigje jo më në detë të hapur ku do të kemi rreth 5 ballë. Pjesa e parë ditës së sotme paraqitet me vranësira të shpeshta në veri dhe pjesërisht në qendër, aty ku do të ketë rreshtje të pasqyrshme shiu në zonat veriore, shumë pak në zonat qendrore, ndërsa gjysma jugore e Shqipërisë paraqitet me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Nuk përja shtetë mundësia e momenteve të shkurtra me pika shiu vetëm në skajnë jugor të territorit shqiptar. Ndërko, temperaturat e mëngjesit të sotëm kanë shënuar një rritje. Rritja është e lehtë në fakt në të gjithë Shqipërinë, megjithatë është mjaftueshëm për të patur temperatura pozitive në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Theksojmë që në zonat e thella malore gjatë natës, por edhe në pjesën e parë të ditës së sotme ka rreshtje të pakta dëbore. Duke qenë se mbi 900 metra lartësi nga niveli i detit, temperaturat janë shumë pranë zeros. Pjesa e dytë e ditës së sotme sill fuqizim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar. Kemi prezencë të rreshtjeve të pakta të shiut, pra sasi të pakta, por shumë shpesh gjatë ditës së sotme rreshtjet do të jenë në territor. Në të gjithë territorin shqiptar përjashtohet vetëm një pjesë e jugperëndimit, aty ku do të kemi vetëm kthjellime dhe vranësira të shpeshta. Përsa e përket termometrit në mesditë, ne thamë që do të kemi një rritje të ndjeshme, ngjitet maksimumi mbi 13 gradë Celsius edhe në zonat malore, ndërsa në pjesën më të madhe të Shqipërisë termometri luhatet nga 17 deri në 19 gradë Celsius dhe në vijën bregdetare, por edhe në skajën jugor do të kemi mbi 21 gradë Celsius, cila do të jenë tendencat e motit për 3 ditët në vijim. Si kundra kemi thënë që në fillim të javës, kjo javë karakterizohet nga moti paqëndrueshëm, vijon paqëndrueshmëria dhe gjatë ditës së njëjtë, megjithatë rishi do të jenë krejt të pakta, të papërfillshme dhe kryesisht në skajin veri lindor të Shqipërisë. E premtja dhe shtuna vijojnë me kthjellime të shumta, vranësira të hapasëshme, të cilat zhvillohen përkohësisht duke prodhuar edhe rreshje shiu në territor, në pjesë mirë të territorit gjatë të premtes, por edhe të shtunën. Termometri gjatë orëve të para të ditës, nga entja në të shtunë do të ketë rritje të ndjeshme, kryesisht të premten, një rënje më të një rënje me 2 gradë gjatë ditës së shtunë, ndërsa në mesditë presim që entja dhe premtja të kenë temperatura mjaft të larta mbi 26 gradë Celsius, ndërsa dita e shtunë për shkak të vijimit të vranësirave dhe të prezencës së rreshjeve në pjesë mirë të territorit, dhe pse theksoj sasi të pakta, do të bëjë që të kemi një rënje prej 3 gradësh. Ky është i gjithë informacioni për këtë prezantim të parë të motit për territorin shqiptar. Dita e sotme me kthjellime vranësira të shpeshta, pra moti paqëndrueshëm, por sasia e rreshjeve është e pakët. Blendi dhe Ulona ka plot momente gjatë ditës së sotme ku ndonjëri që ka dalë pa çadër të mund të kthehet në shtëpi pa ulagur. Unë kam dalë pa çadër. Unë nuk kam dalë pa çadër. Mi do të përpiqemi të kemi me vrap në shtëpi sapo të marrim punë. Duke se kam dalë një çadër këtu në punë. Do jemi sërish së bashku pas 30 minutash, po patjetër do të bëjmë çfarë. Shikoj njëherë këtë punën e shiut, shtyhen sa të mundesh. Tani do jetë shi serioz apo kështu? Jo, absolutisht. Është shi më pas serioz që un kam hasur në këtë eksperiencë. Kemi kaluar më keq. Mirë, faleminderit. Gjatë ditës, faleminderit. Është Tarjan Porja, zonë zotrim me shiun për ditën e sotme. Këto